Këshilli arsimtarve, drejtoria, zbashku me prindë, kemë pa të arsyeshme që është e nevojshme sigurimi tek porta kryesore e shkollës për hir të sigurisë vetë nxënësve. Do të thonë për me eliminu konfliktet përmbrenda oborrit të shkollës, pastaj në oborrin e shkollës futin nxënës persona që nuk janë nxënës, krijojnë probleme, edhe sigurimi, do të thonë faktikisht e krijon atë ambientin e qetë përmbrenda shkollës. Për atë arsye kemë vendosur se të ketë sigurinë në shkollë. Është kërkuar edhe nga drejtoria e arsimit komunës, po nuk ka mjete, do të thonë nuk ka fond që mund të ambuloj sigurimin e nxënësve, kështu që kemë pa të udhës që sigurimi të paguhet nga vetë prindërit. Sigurimin e bën qysh prej vitit 2011, si thash, e bën Besa Security, kjo kompania. Sigurimit ka kushte më të favorshme. Më të thonë drejten, gjatë kohës sa kemë pas kontrat me Besa Sikuritin, jenë lejmëru edhe kompani tjera, mirë po kushtet cilat i ka afru Besa Sikuriti me 1,60 € orën. Asë një kompani nuk ka, s'ka qenë gjeni me afru, pra të arsye dhe kemë vazhdu me këtë kompani, me cilën kur një problem vetë njëse kemë pas. Kjo formë e pagesës për angazhimin e një kompanije të sigurimeve është që mos të gaboj ma shumë se 5 vite që bëhet, të thotë në zënë se pagu një kompani të sigurimeve e cila rrinë në hapsirat e gjimnazit Haxhi Zeka për shkak të parandalimit të atyre të cilët nuk janë në zënës në gjimnaz. Të do thonë parandalim të hyrës të tjerëve në gjimnaz. Të thonë të drejtë na këtë vete kemi një plan të tjilë të organizimit jo vetëm këtë shkullë, për në formën organizimit të gjitha shkullat. Si në aspektin e sigurisë, po ashtu edhe në aspektin e sigurimit të lokacioneve për disa shitorë të them të vogla ku nxënësit do të mund të furnizoheshin aty me gjëra ushqimore të nevojshme për ta ose për diçka që kanë ata nevojë, mirë po që këto të vendosin brenda hapësirave të shkollave, që do të ndikonte shumë edhe në sigurinë në shkolla. Normalisht që në kohë në rregull edhe gjithë ato komunë që të me bo pagesë në mënyrë që t'jenë zonës e sigurum. Për shkak në ratë parë që gjenja ekonomiko-sociale popullasë në tërsi, jo vetëm komunën e Burimit, por edhe në tërë Kosovën, është katastrofike. Tuaj të pasë për bazë spektrin politik, udhëhecës prej qeverie deri në president, e me kuvende me gjithë. Do thotë është një korrupsion relevant që po ndikon tek popullata. Çdo lami e posaçërisht për këtë temë që është fjala që përbohet fjala. A i shdo është që komuna i stogut me siguru mjetë edhe me pagu? Absolutisht po. Se ka një